Jemi në qendrën me numrin më të madh të votuesve në komunën e Podujevës, konkretisht këtu kanë të drejtë vote rreth 12.000 qytetarë të po kësaj komune. Jemi në shkollën e mesme Isa Boletini dhe menaxheri i kësaj shkolle tha se gjithçka po ecën mbar dhe se tashmë vrejet një fluks më i madh i qytetarëve, të cilët ju kanë drejtuar kutive të votimit. Mirpo ai e përmendi një ankesë të cilën ja kanë përmendur edhe vetë votuesit, të cilët i kanë thënë se në lista po i gjejnë emrat e familjarëve të tyre të vdekur. Quhem Fëmijë Cecilia, menaxher i qendrës votimit në këtë shkollën mesme ekonomike Isa Boletini. Zotri Zeqiri, si po rrjedh procesi i votimit deri në këtë çast? Duke pas parasysh numrin e votuesve në këtë qendër votimi, derisa kjo është qendra më e madhe e komunës Podujevës, që numëron gjithsej 14 vend votime dhe kur kemi parasysh këtë numër, derisa po shkon mirë, gjithçka po shkon sipas planit, probleme diçka të veçanta nuk ka, diçka për më theksuar nuk ka. Unë mendoj që gjithçka është në rregull, përjashtimisht bën mund të theksoj ndoshta se pjesa e paradites ka qenë fluksi i daljes në votime ka qenë pak sa i vogël. Ndërsa në kohën kur po diskutojmë, vetë ky fluks po vjen, po rritet nga momenti në moment dhe besoj që në pjesën e pasdites do të jetë gjendje shumë e mirë. Po këtë qendër diku numri me të drejtë votë janë 12.000 votues. 12.000 votues. Në 14 vend votime. Të gjitha vend votimet këtu në orën 7. Po, po, gjithçka ka qenë e përgatitur me kohë, gjithçka me komisioner, gjithë kanë ardhur me kohë, i kanë marrë materialet e tyre, kanë filluar, domethënë gjithçka në orën 7 ka qenë në rregull. Dy ankesa që janë potencu në qendra të tjera, jo në Podujevë, po në gjitha komunat, a vlen në komunën e Podujevës? Është njëra që nuk kanë pas disa qendra energji elektrike. Dhe e dyta është që disa qytetarë janë anankuar se kanë gjetur në lista emrat e familjarëve të vdekur. Sa takon pyetjes së dytë, vlen theksohet edhe këtu, kemi pas informacione se në lista ndodhen njerëz të cilët kanë vdekur herë. Ndërsa sa për këtë pyetje së parë, tek ne nuk e kemi këtë problem sepse rrymë elektrike ka funksionuar, pastaj kemi gjenerator në gjendje gatishmërie. Valla presëm diçka më mirë se për deci tash kur gjë eç. Mas shumë tim posem, për që të tjerat, se tjerat, në të në vëllas, e veç posem për në krejt, po preshëm ndryshime krejt tjera. Preshëm një të arme më të mirë. Qëpa të dujtë kështë prioritet që vëri ardhshme? Po, trit, mi punësu. Gjithë ka shkojnë regullë, gjithë ka ke okej. Qëpa presë një prej këtyre zgjedeve? Preshëm ndryshime për të mira. Po, votume. Jo, super, super, pa probleme. Presum veç pozitivitet në tarma. Gëzim jeni qysh në orët e hershme të mëngjesit në komunën e Podujevës, na tregoni si ka rrjedh procesi i votimit dhe nga vrojtimet e juaja në terren a keni evidentuar ndonjë parregullsi? Në komunë të Podujevës varrim se ka një fluks të madh të njerëzve, sidomos në shkollën ekonomike Isa Boletini, për dallim nga shkollat e tjera në këtë komunë. Dere më tani procesi ka qeni qetë, nuk ka pasur parregullsira dhe gjithë qarë duke shkuar në mënyrën më të mirë të mëshme. Përveç që monitoroni procesin zgjedhur, në rëndat edhe vetë që monitoroni edhe organit e drejtësis, kanë reaguar me koha, apo nuk ka pas nevoj që të këtë të një temi ashtu intervenim? Dere më tani nuk ka pasur nevoj për intervenim, si pas informatave tona dhe monitorimi sistematik që e kemi bërë në këtë komunë, dhe në thë në Podujevë. Dhe por shpresoj që nuk do të ketë incidente, por nëse ka, shpresoj që policia dhe prokuroria si organet të rendit ta kryejnë punën e tyre në mënyrën më të mirë. Zotri Gashi, si po rrjedh procesi i votimit deri në këtë kohë dhe a ka fluks të madh ose jo të qytetarëve të cilët po i drejtohen kutive të votimit? Rrjedhat janë krejt normale, gjithçka është në rregull. Fluks nuk ka, nuk është një pjesëmarrje e kënaqshme. Deri tash kemi përqindjen 19.34% e numrit përgjithshëm të votuesve në këtë qendër votimi. Mirë po, gjithçka tjetër është në rregull duke ecë procesi. Sa qytetarë kanë të drejtë vote në këtë qendër? Në këtë qendër kanë 1954 votues
është hapur në fix në ora 7, edhe ne kemi marrë për çdo orë rrjedhën e zhvillimeve, nuk ka pas floks, ka pas votues, po asnjë problem, jo, nuk kemi pas probleme dhe qendra e votimit, edhe vend votimit kanë qenë me kohë të përgatitura. Nuk e kemi asnjë ankesë. Këtu nuk është parat, nuk është shfaq asnjë pengesë, asnjë problem, asnjë problem nuk është shfaq. Të paktën deri tash unë nuk kam kurfar informacioni për ndonjë parregullsi të mundshme.